800 efektiv të gardës së Shqipërisë brenda muajit prill do të deklarojnë në një formular të gjitha konfliktet civile që ata mund të kenë me familjarët bashkëshort, bashkëshorte, prind, pjesëtar familje, rreth shoqëror dhe koleg pune. Është ky vendim i gardës marr 24 orë pas përfshirjes së gardistit Admir Dervishi në vrasjen e Ida Dervishit, gruas së tij me armën e shërbimit. Garda e Republikës do të nisë një proces filtri për gjithë efektivët. Kan apo jo konflikte familje, kan apo jo vendime gjyqësore për lëshim urdhër mbrojtje. Konflikte në fis, në shoqëri apo në çdo situatë ngjashme, e cila nuk është një vepër penale e dënuar nga gjykata dhe mund të pasqyrohet në dëshminë e penalitetit, do të verifikohet nga administrata e gardës. Kjo për të parandaluar çdo krim të mundshëm, si ai një ditë më parë. Vendimi i gjykatës, urdhër mbrojtje për Ida Dervishin, parashikonte mbajtjen e distancës nga Admiri, respektimin e bashortes, dalimin e dhunës fizike e psikologjike dhe për respektimin e monitorimit të këtij urdhri ngarkohej shërbimi social dhe komisariati numër 4, lagjë në të cilën çifti Dervishi ka banuar deri në 2015-ën, ka vendosur gjykata. Po pse nuk u hoq arma Admir Dervishit? Burime për Report TV nga Garda e Republikës bën me dije se komisariati numër 4 nuk kishte bërë njoftim që ndaj Admir Dervishit. Gjykata e kryeqytetit kishte lëshuar një urdhër mbrojtje për llogaritë bashkëshorte së tij, Ida Dervishi, e cila një ditë më parë u ekzekutua me 4 plumba pistoleta. Sipas ligjit, arma një efektivi të gardës apo largimi nga detyra bëhet kur ai arrestohet në kushtet e flagrancës së një krimi, kur pezullohet me vendim gjykate apo kur dënohet penalisht. Në rastin e urdhrit të mbrojtjes, gjykata nuk ka caktuar asnjë mas të tillë, por nuk ka njoftuar as qendrën e punës, Gardën e Republikës, ku prej 2009-s Dervishi ishte efektiv me gradën nën oficer. Por çfarë armatimi mbajnë efektivet e gardës? Sipas ligjit, ata mbajnë armatim personal, që është pistolet për gjatë gjithë kohës, kur ndodhen edhe kur nuk ndodhen në punë, dhe e dorëzojnë atë vetëm kur pezullohen nga puna, largohen me dëshirë apo hiqen. Po ashtu, ata mbajnë edhe armatim të rëndë, si automatik Kalashnikov dhe M5, të cilët ka të drejtë ta përdorin vetëm në orarin e shërbimit dhe sapo mbarojnë turnin e punës e dorëzojnë. Admir Dervishi pritet që do dalë të premten para gjykatës së Tiranës për të njohur me akuzën e vrasjes për shkak të marrëdhënieve familjare, e cila me kodin e ri penal dënohet nga 20 deri në burgim të përjetshëm.